Mirëdita të gjithëve. Kryeministri Edi Rama njoftoi se javët e ardhshme do të nënshkruhet kontrata për bypassin e Fierit, një nga nyjet më të rëndësishme të qarkullimit në vend. Javët në vijim do të mund finalizojmë kontratën dhe pastaj fillojmë për të mos ndaluar më punimet. Në fillimin e punimeve në det për gasjellësin TAP, Rama theksoi rëndësinë e këtij projekti për ekonominë shqiptare. Ekonomia shqiptare fal gasjellësit do të përfitoj afro 1 miliard euro injeksion në dy dekade të ardhshme. Punimet po kalojnë tashmë në linjën ujore pasi është drejt përfundimit shtrirja e rrjetit në pjesën tokësore. Rreth 80% e projektit ka përfunduar dhe fillon edhe sfida e fundit, lidhja me anën tjetër të detit me Italinë. Krijimi i seksionit detar që ka një gjatësi prej 37 km në territorin e ujrave shqiptare dhe 25 km në territorin italian, bashkë me 43 km në Mosgabon në ujrat ndërkombëtare. Kryeministri Rama shtoi se ky projekt ka rritur punësimin në vend.